Përshëndetje Ministrisë së Bashkëve, jemi transmetimin e drejtë për drejtë këtu në Report Televizion me hapësirën e fleshtë informative të orës 10, ndajmë së pari ngjarjet kryesore. Sot është dita ndërkombëtare e fëmijëve, 1 qershori, dedikuar buzëqeshjeve dhe lumturisë së voglushve kudo në botë. Uron kryeministri Rama, kryetaria e kuvendit Nikola, veçon se ligjet për fëmijët janë prioritet i deputetëve. Sot po ashtu zhvillohet provimi par i maturës shtetërore. Rreth 30.000 nxënës do të testohen për një uritë të tyre në gjuhën e huaj. Janë 830 ambiente, klasa dhe palestra në dispozicion të maturantëve. Serbët janë mbledhur sërish në protest para komunave në veri të Kosovës. Tensionet Serbi-Kosovë kthehen në kryeqeshtin në Kishinjev të Moldavisë, aty ku do janë mbledhur 27 udhëheqësit e vendeve të Bashkimit Evropian. Pritet që Macron dhe Scholz të takohen me presidentët Osmanie Vučić. Në një intervistë për median italiane La Repubblica, komandanti i KFOR-it ka deklaruar se po të mos ndërhynte KFOR-i në veri, tashmë do të ishim duke mbajtur zi për të vdekurit. Ai ka thënë se në Zveçan ka pasur njerëz të cilët me qëllim e kanë nxitur turmën e banorëve serb. Ullumbarët dhe forcat e Renea kanë mundur të nxjerrin trupin e pajetë 22-vjeçarit Valentin Nikoli, i cili u mbyt dijen në lumin mat pra në vendit e quajtur Ura e Zogut. Iriu kishte shkuar për të përshkuar dhe në një moment ka rënë aksidentalisht në ujë duke marrë rrjedha më pas. Një vajzë 9 vjeçare dhe nëna e saj ishin mes 3 personave të vrarë pas sulmeve ruse në Kiev mëngjesin e sinte, ku 12 të tjerë u plagosën. Mbrojtja ajrore shkatroi të 10 raketat ruse të lëshuara në kryeqytetin Ukrainës gjatë natës.